para disa javësh tem diskutimi ishte Sara dhe ishe dashura e Ledrit, Dafina Zeqiri. Nga disa kunja që hodhën për njëra tjetrën, Dafina zbuloi një detaj shumë të rëndësishëm. Ajo kur ju drejtua Ledrit me burrin në thojza, la të kuptohet se diçka nuk shkon. Pra Dafina Zeqiri ka qenë në dieni të ndarjes me Saras dhe Ledrit dhe atëherë kur askush nuk e dinte, madje dhe Sara nuk e pranonte ndarjen. Mosvall Dafina Zeqiri është moll sherrë në këtë ndarje, e po këto e di vetëm Sara dhe Ledri, që nga burimet e sigurta bëhet të ditur se çifti është i ndarë.